Unë bashkë me mysafirët e mi, kemi bërë nga një kafe dhe po e shijojmë kështu bashkë në shoqërimin edhe të gjithë ju shikues dhe dëgjuesit tanë. Uroj se dhe ju që po na shikoni nga shtëpitë e juaja, ta keni afër ndonjë çaj apo pije freskuese në mënyrë që të shoqëroheni me ne, me Radio Televizionin 21 dhe me magazinën Bonbon, sepse do të flasim për një temë që besoj se do të na interesojë të gjithëve. Unë personalisht jam rrit me faktin se i miri, mirësia, nga dita në ditë vetë se do të shpërblehet. Mirë po me kalimin e kohës, tash së voni po kanë dëgjuar, sidomos në këtë periudhën e fundit, se të jesh i mirë, nga njëherë të merret edhe si dobësi. Por realisht, çfarë është mirësia? A është në këtë rast forca e një njeriu apo dobësi? Do ta flasim pikërisht sot në magazinën Bonbon. Kënaqësi që këtu në studio pranë meje kam psikologën Bardha Gërdovci. Bardha, faleminderit shumë. Në të njëjtën kohë kam edhe njohësin e çështjeve të arsimit zotin Argjend Osmani. Zotri Osmani, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Dhe në linjë të drejt për drejt kemi edhe Raimonda Halili. Raimonda, përshëndetje. Përshëndetje, nga qyteti i bukur i Perizajt. Të përshëndesim shumë, Raimonda. Atëherë, unë dua që ta nis bisedën duke folur rreth asaj se të gjithë besoj ju ka rastis që njëherë të dëgjojmë mos u bë shumë i mirë sepse njerëzit ta keq përdorin dhe nuk është se po preferohet shumë mirë që nëse ti je shumë i mirë, je i drejtë në një të ardhmë të afërt, kjo e drejta jote do të ketë edhe një shkak pasojë negative. Pse qëndron kjo, Bardha? Ose realisht po e bëj pyetjen shumë thjesht, a është faktike kjo? Jo, as pak, sepse me qenë i drejtë ose me qenë i mirë, nuk do të thotë që është një dobësi, përkundrazi është një forcë e veçantë që nëse mundesh me i qëndru, dhe me thënë përpall sfidave që jeta ti sjell, me qenë të i fortë dhe me qëndru me ato qëndrimet e tua prap, me qenë me atë mirësinë tënde, atëherë konsiderohesh sikur një njeri i fortë, nuk është dobësi. Pse e shohin si dobësi, ndoshta pse rriti fatkeqësisht është keq kupton këtë mirësjelljen, do me thënë pa marrin për dobësi. Pse po e marrin për dobësi? Sepse fatkeqësisht shumica kanë fillu ti mendojnë më shumë, ti perceptojnë ose ti bojnë më shumë, ti përdorin më shumë anë negative se sa gjëra pozitive. Do me thënë, në atë aspektin më shumë fokuson të një diçka që nuk është shumë e mirë se sa një sjellje e mirë. Do me thënë, më shumë e konsiderojnë atë arrogancën si një forcë, se sa nëse një njeri me një butësi e zgjedh një çështje mirë butë sistemin e, ama ata e konsiderojnë që keqin shumë i butë e tjera, po nuk është dobësi, unë mendoj që ajo është faktikisht një forcë e brendshme që jo gjithkush mundet me i përballu çdo herë sfidave. Do të thonë, do të më qenë i fortë emocionalisht, do të më qenë i fortë psikikisht, por me i përballu shumë gjanave me një butësi të cilën ndoshta me një brishësi, me një drejtësi që shumë pak njerëzve ju kanë bëjtë fatkeqësisht. Po, zotëri Osmani, pse shumë njerëz të tillë konsiderohen edhe si naiv? Po, unë mendoj se kë mund të jetë një perceptim i gabuar i një grupi të njerëzve ndaj atyre personave që njihen për mirësi, për që janë të butë, për bën mirësi të tyre edhe ndaj të tjerëve. Kjo natyrisht nëse jetojmë në një rreth ku gjykohet me parime të tilla dhe ai person që ka një karakter të tillë të butë, mendoj se do ta ketë shumë të vështirë, faktikisht një dele do ta ketë vështirë të jetojë në mesin e një tufe të ujqve, sepse ata janë të prirur ta sulmojnë, ta nënvlerësojnë ose ta poshtrojnë në forma të ndryshme. Por në asnjë mënyrë pajtona plotësisht me psikologën e nderuar që tha ajo është një forcë e brendshme, mirësia buron nga karakteri, mendoj se definitivisht ne kemi nevojë për gjeneratat e reja që të kenë më tepër empati, të mësojmë atyre dhe ta promovojnë sa më shumë inteligjencën emocionale, ajo që i mungon në një pjesë të konsiderueshme të shoqërisë tonë, dhe kjo mendoj se do ta bënte vendin tonë më të bukur në kuptimin emocional dhe njerëzit do të kishin ndjenja pozitive s'paku më shumë, s'po them që të gjitha do të neglizhoheshin apo do të zhdukeshin ndjenjat negative, sepse njerëz me karakter të dobët dhe me
intuita të tilla që dëshirojnë t'i manipulojnë të tjerat, do të ketë edhe në të ardhmen, nuk thotë që ata do të zhduken, por që definitivisht do të ndikonte në shoqërinë tonë të bëhej më e qytetëruar, më e civilizuar, njerëzit të ishin më dashur me njëri tjetrin. Po patjetër, po. Unë mendoj që njerëzit që janë të butë, jo mendoj, po është edhe fakt, është edhe pjekuria e inteligjencës emocionale. Dhe me thënë, kur një njëri është i pjekur emocionalisht, a i ti kontrolloj emocionet e ti, ose të saj, edhe zgjedh që emocionet e ti kontrolloj me butësi. Që kjo është shumë e shëndetshme edhe për personin në fjallë, në atë aspektin sepse e din me menagju kur duhet të sillet, nështë kur është momenti me usilë mas repti, a e zgjedh butësin për me e zgjedh një situatë, dhe me thënë që mos me eskalu deri tek një problem më i thellë. Dhe me thënë, inteligjenca emocionale është qelësi kryesor e gjithë menaxhimit të asaj butësisë që e kanë shumë njerëz. Raimonda, po a ka njerëz që ndoshta këtë mirësinë që mund ta ketë gjithë secili prej nesh, mund ta keqpërdorin dhe të përfitojnë nga ajo? Qëndrisa, për mu, sfari ka shumë vlera të mëdha sinqeriteti. Është gjëja më e rëndësishme e një personi ose e një personaliteti. Ta marrim për bazë sot po shohim që secili person i cili është i sinqert gjykohet keq përdoret ajo pastërtia e tij, ajo qasja e tij e mirë edhe e drejtë që e ka, edhe kemi marrë shumë herë kritika të panevojshme, ose gjykohet si person i cili nuk je i aftë për punën që e bën ose për gjëra të ndryshme. Domethënë ne jemi haptas të e pa që personat e sinqert sot marrin gjykime shumë më të mëdha se sa personat të cilët sillen sikur janë vazhdimisht të fortë, e mbajnë atë pozicionin e të mirit, të fortit, të palëkondshme të një farë forme, edhe ata shpesh herë mirëpritën më mirë në shoqëri se sa personat të cilat i tregojnë emocionet e veta të drejta, ashtu siç realisht janë. Unë mendoj që ti jesh i sinqert e respekton spari veten tënde, e mandej i respekton të tjerët. Po, a është e mundur që ti jesh një njeri i mirë dhe të mos shkelesh, po e them kështu në gjuhën popullore? Për mu, pa dyshim që po. Mirë, po dush me qenë i fort, emocionalisht dhe psikologjikisht, që ti përballosh qasjeve të cilat shpesh herë të vinë ashtu të rrufeshme edhe të cilat nuk i pret të një herë. Sepse kur je person i sinqert dhe ti e tregon një ngjarje me krejt sinqeritetin tënd, edhe sulmohesh, për ty është një e papritur. Sepse ti e treguj drejt dhe tjetri po të kthehet me një qasje tjetër. Dhe prandaj mendoj që dush me qenë i fort që me përballu edhe me qëndru para të vërtetës tënde, cilën ti e përfaqëson. Po, Bardha, zotëri Osmani, a ka ndonjë moment kur ndoshta duhet që të kemi edhe kufi ose ndalesa, që të mos jemi edhe ndoshta aq të mirë ose mos ta kemi aq këtë mirësinë të zgjeruar më tepër se që duhet? Në atë moment kur mirëqenia jonë dëmtohet, qoftë psikologjike, qoftë emocionale, qoftë edhe fizike, atër duhet vetë një kufi ma nuk mundesh me qenë i but edhe i mirë, po nuk them që me u bo agresiv, ose i egrë si që qumë ne, po thjesht e vend një kufi më të rreptë dhe bësh më i prem në disa gjana ku ndoshta nga njëherë ku ti nuk e preferon as me thonë jo, e thuj jo, për arsye se po të dëmton, në atë momentin po të dëmton. Dhe me thonë ti, po i ofron ndoshta ndihmë dikujna, por ajo ndihmë nuk është e mjaftueshme për atë person, po ta kesh përdor një herë, 2, 3, ma e vend një kufi edhe thjesht veç jo dorëzohesh, po tërheqësh për mirëqenien tënde. Dhe me thonë në atë moment që lëndohet mirëqenia jonë, cila do, psikologjike, emocionale, si ka më herët, apo fizike, aty vetë kufini edhe nuk. Po pse duhet që t'jemi më arrogant, ndoshta më të ashpër që një person ose një vajzë, djalë në këtë rast të merret më seriozisht? Se kemi konceptu këtë kështu? Unë mendoj se individet me karakter të butë, që kanë ndjeshmëri, kanë, kësha me thonë, respekt për ndjenjat e tjerve, me të vërtet shpesh edhe vetë sakrifikohen në raport me ta. Dhe shumë shpesh ju bëjnë lëshime të një pas njëshme, qoftë në punën e tyre, qoftë në raport me ta. Dhe zakonisht është bukur vështirë që t'i detyrojmë ata të shpërthejnë, por është problemi shumë i madh është
që kur të marrin një vendim, ta them ashtu në thojza, të shpërthejnë dhe ta vendosin në një kufi, një barierë të caktuar, atëherë mendoj se bëhet shumë vonë për shkak se ai rreth i manipulatorëve, i personave narcisoid që janë mësuar gjithmonë duke i keqpërdorur dhe duke i shtypur ose diskriminuar në forma prej më të ndryshmeve, nuk mund ta durojnë atë qëndrueshmërinë e tyre emocionale, nuk mund ta durojnë atë heshtjen, por edhe dominimin që këta persona kanë. Do thotë kryesisht për mendimin tim dhe prej përvojës time, njerëzit me karakter të butë janë të prirur dhe të durojnë shumë, që nganjëherë është edhe gabim. Më mirë është që t'ua tregojnë vendin njerëzve dhe ta përdorin parimin e reciprocitetit. Kjo ndoshta për shikuesit që mos të krijojë keq kuptime. Nëse të respekton, respektoje, po nëse ai person nuk shpreh asnjë lloj ndjenje ose vazhdimisht e përbuz, e dëmton ose i shkakton vuajtje qofshin ato çfarë do lloj natyre, po kryesisht emocionale, dikur duhet edhe t'ja tregojmë atë shenjën e stopit që deri këtu ka qenë mjaft, por tash e tutje nuk mund të tolerohet kjo. Nëse më respekton, do të respektoj. Nëse s'më respekton, atëherë do të jetë reciproke. Nuk mund ta ftosh dikën 4 herë për marr shembull dhe ta respektosh duke gostitur për dreka, për darka, kurse atina nuk i bie ndërmendas edhe një herë të telefonoj ose të thras paku për një kafe. Do thotë për mendimin tim edhe njerëzit që kanë karakter të butë duhet të kenë disa kufim. Unë e çmoj shumë një mendim të një ish profesorit tim kur kam qenë më i ri, ai vazhdimisht na përsëriste, thoshte student të dashur nuk mund ta detyrosh askënd të doj me zor. Do thotë nëse e shet që ti je duke e dashur atë, je duke i ofruar ndihmë, je duke i ofruar respekt, dashuri, ku ta diun e krejt, por nëse ajo nuk është reciproke dhe nuk kthehet në një formë ose në një formë tjetër, ka ardhur koha që t'ja tregosh vendin edhe atina. Andaj edhe mendoj që këto raportet njerëzore rregullohen shumë më mirë kur edhe njerëzit e butë din ose dojnë ose marrin guximin që t'jenë pak më të rrept me këta, sidomos tipat narcisoid dhe manipulator ose egocentrik e tillë, do thotë janë gjithmonë që ju shkaktojnë njerëzve të butë vujtjen të kësaj natyre emocionale. Raimonda, po a mund të jemi njëkohësisht persona të butë, të urtë, të mirë, por në anën tjetër edhe të jemi shumë të fortë emocionalisht? Qëndres, kjo pyetje ndoshta dedikohet edhe mu, sepse dhe unë jam vetë tipi qetë edhe kom pas pak vështërsi derisa i kom ndërtu mekanizmat e me të dominimit në një farë forme. Unë mendoj që nëse gjendemi në situata të tilla ku ne e shohim që nuk po vlerësohet sinqeriteti ynë, atëherë padyshim që na do t'i krijojmë mekanizmat tonë të dominimit. Në një kohë e kam përdorur ashtu heshtje, derisa kam arrit me e bind veten që duhet të reagoj. E mandej, do më thonë, me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, sot padyshim që jam e oftë të vëm pa ato të mirat e mia që unë i posedoj. Në raport me cilin do person dhe në një farë forme t'ja u tregoj vendin secilit person aty ku ai e meriton. Po që për të rita nuk është e lehtë, sepse unë e kuptoj çfarë do të thotë ndodhesh në një tavolinë ku gjendesh i rrethuar prej personave të cilët janë dominant, të cilët kanë aftësi që ti kamuflojnë ato mendimet e veta, të cilët të vinë në një pozitë inferioriteti në prezencën e tyre, të cilët dinë që me të nënshmu, të cilët dinë që me t'i ul vlerat e tua. Nuk është e lehtë me ju dalë përballë këtyre personave një person i cili është vetëm i sinqert dhe aq përfaqëson karakteri i tina. Po e ka më të vështirë rrugën drejt suksesit një person i tillë, Raimonda? E ka më të vështirë, është padyshim që për mendimin tim e ka më të vështirë, por që duhet punoj në mënyrë që një person i sinqert nuk e besoj që mund ta kthej në agresivitet çastin e tij, por në fakte edhe në argumente të plota të mendimeve të veta. Nëse nuk është në gjendje të argumentoj më shumë, atëherë të qëndroj në mbrojtje të mendimeve të veta. Unë e shoh shumë të rëndësishme që një person i sinqert të paktën mos me u lëkund prej opinionit cilën ai e ka dhënë, prej mendimit cilën ai e ka dhënë.
Kaç është i mjaftueshëm të qëndroj në mendimin e vet, ta mbroj mendimin e vet. Edhe mendoj që herdo kur do të vlerësohet. Qoftë me vonesë, por do të vlerësohet. Çfarë mendon ti? Mirë, për me qëndru, do më thonë, i fort, unë mendoj që njerëzit që janë, që janë të mirë, do më thonë që e ka një karakter më të butë, ata pa tjetër e ka një qëndrueshmëri pak më të fort. A thehen gjatë rrugës, është e vërtetë si që cakëm gjatë bisedës, arsyeja pse është nëse atakohesh ti të ankohen nga njerëzit ose kritikohesh, mos them të atakohesh, kritikohesh të ankohen se jeti për i butë, njerëzit ta marrin për të keq, njerëzit të keq përdorin. Sidomos unë veç një fjalë për du me thonë që kur jam kthy këtu do me thonë i vetmi sa ka qenë që në Kosovë të keq përdoret e mira, do të me qenë ma e egër. Edhe unë nuk e kuptojsha pse. Po më ndaj kam kuptu që rrethi fatkeqësisht jonë janë pak më të egër. Jo pse nuk jemi njerëz të egër, ne përkundër jemi shumë njerëz të dashur, ne rrimi bashkë krejt, po kemi këta që duhet patjetër me pas një farlloj një farlloj agresiviteti, nëse më i me që të but për me e kuptu tjetërën që të saj vendos të je. Ama nuk e kuptojnë që nëse donë ti me jap një mendim, ose vendos me kry një punë, ti mund është edhe me shumë butësi me i tregu dikujna që s'po du për shambull, ajo, nuk po du me ndajt ma me ty, ose diçka të tillë, nuk ke nevoj me u bo i egër në mënyrat të ndryshme. Këta njerëzit do me thonë shpeshar edhe nuk e flasin dështë edhe ndjeshmërinë brenda që e kanë, për arsye se janë mësu me qenë të butë, janë mësu me qenë të urtë, edhe kur i flasin mendimet e veta, nështë nga njëherë që ato mendimet e vrëllshme që na vinë prej momentet të caktuara kur i ndijmë edhe të lëndur, ata nuk e përmendin për arsye se për hir që emocionet e tjetrit i kanë shumë në konsiderat. Do të thonë empatinë kanë shumë të zhvilluar, edhe shumë, do të thonë ndjeshmërinë ndaj të tjetrit e ndjejnë shumë më shumë. Por ata edhe nuk e thojnë për shembull atë mendimin ndoshta brenda në kokë që ju vije, ndoshta nga një aty thënë, ashtu thjesht që themi popullor që hek mu. Po nuk e thot për arsye e mendon e filtron në mënyra të ndryshme ose zgjedh heshtjen ose zgjedh një mënyrë më të butë. Po është më vështirë sot të thuash jo, sa të thuash po, zotëri Osmani? Jo, sot mendoj se është më lehtë të thuash jo. Shumë më lehtë është se në të kaluarën, sepse siç e dim, në të kaluarën jemi mbajt në një lloj tradite të vjetër, në një lloj respekti mes gjeneratave. Sot ajo pothuajse edhe nuk ekziston, sot ekziston para së gjithash interesi, qoftë ai material ose edhe interesi tjetër, dhe do thotë njerëzit sot nuk e kanë shumë det, nëse nuk e ka interesin për një individi të caktuar, atëherë edhe shumë lehtë distancohet ose po e marrim shembull dy vëllezër, njëri më i pasur, tjetri më i varfër, nëse shkojnë në gostitë dikush, krejt respekti do t'i bie atina që ka ma shumë lek, sepse shpresojnë që do të përfitojnë diçka prej tina. Është shumë lehtë me identifiku manipulatorët e tipat narcisoid, se mjafton diçka krejt e vogël edhe e sheh, por që mund të jetë që njerëzit edhe dallojnë për shembull nga pozitat e tyre, qofshin funksione e tjera, dhe gjithmonë këta shpresojnë që do të kemi ndonjë farë lloj dobije prej këtij, andaj ta respektojmë, ta bëjmë sajgi si sot populli, në mënyrë që diçka të na del prej tij. Po unë mendoj që shpeshherë një jo ndaj tipave toksik, ndaj tipave të tillë manipulatore, narcisoid e tjera, është zgjidhja e krejt problemit. Do thotë nëse e identifikoni dikën që është duke dashur t'ju manipuloj, është duke ju futur në kurtha të tilla të manipulimit, qoftë edhe vetëm emocional e le tjerat, atëherë është thjesht një jo e madhe, edhe nuk kja vlen të shpenzoni emocionalisht me dikën i cili ka qëllime të këqija ndaj jush. Raimonda, po a mund themi se ka ndryshuar shoqëria në tërësi, apo mirësia është keq kuptuar në vazhdimsi?
Mendoj që ka ndru shoqëria, Qëndres, ka ndru shoqëria, tritë e sotit nuk janë sikur kanë qenë më herët. Pa dyshim janë shumë paragjykues dhe secilën vërtet sot që ne e themi, gjykohesh, paragjykohesh gjithsesi nga një grup i caktuar. Do të thonë janë shtu kjo pjesa e paragjykimeve dhe nëse ti del dhe i tregon gjitha emocionet e tua, gjitha përjetimet e tua reale të cilat ti ke, gjithsesi që sot gjykohesh nga grupe të caktuara. I kemi edhe në rrjetet sociale, në televizione, kudo qofsh. Në çdo koment të cilin e bën e ke një grup nga i cili gjykohesh. Ndoshta është normale, por ju në masën të cilën ne po e shohim, e cila sot po shfaqet, sidomos me komentet online, me komentet e ndryshme nëpër televizione e gjëra të tjera. Ne e përmendëm pjesën e suksesit, por dua që të marrë edhe mendimin tuaj, zotëri Osmani. Pse janë më të suksesshëm në punë, në jetë, personat që janë më aktiv, më talkative që është edhe në gjuhën angleze kështu? Se sa këta që ndoshta hezitojnë të flasin, nuk janë fort lirshëm, e kanë atë, po themi tani mirësia, atë urtësi në vete. Po din ta shesin veten, shkosh të shqip. Din ta shesin veten, unë mendoj se jo gjithmonë ata. Unë njoh shumë persona që janë shumë të aftë, kanë një zgjuarësi shumë të madhe, por ndoshta pikërisht ky fakti që ata janë shumë të urtë, të mbyllur, po ndikon edhe në të ardhmen e tyre. Ndikon shumë. Unë kam pasur rastin që në jetën time të takoj njerëz që me të vërtet kanë pasur virtyte të larta, karakter të pastër, sinqeritet, ngjeshmëri dhe nivel shumë të lartë të inteligjencës emocionale, por që shpesh pikërisht ata janë shtypur mas shumëti prej të tjerëve. Unë po kthehem prap nga i shembullin në fillim që e përmenda, nëse jeton në tufën e ojgjve nuk mund sillesh si dele. Duhesh ta kuptosh me mjedisin se ku je duke jetuar, nëse janë gjithë të asaj natyre, duhet krijuar mekanizma mbrojtës dhe nëse për shembull pronarët e kompanive ose drejtorët ku ta diun e institucioneve të ndryshme publike janë me asnjë lloj karakteri që zakonisht edhe ndodh që janë karaktere të tilla manipulues, ata normalisht do t'i tërheq magneti, pra magneti i karaktereve i tërheq dhe bashkohen me persona të cilët janë për shembull lafazan të tillë, din të imponohen, nuk kanë vlera, por në anën tjetër e kanë gojën plot vlera, kvalitete, punë, sakrifis, mirë po e vërteta është krejt diçka tjetër, se shumica në raste këta janë manipulatorë, cilët përfitojnë pikërisht në kurrizën e këtyre të sinqertëve. Unë mendoj që ngadalë po shkon shoqëria jonë duke i filtruar këto gjëra. Mirë, në sektorin publik nuk mund të presim mrekullira. Unë ndoshta nuk jam i tepër ta ceku një hulumtim që e kemi bërë me një hulumtuese nga Britania e Madhe dhe përndryshe hulumtimi është i publikuar në Universitetin e Derbit në Britani, ku e kemi studiuar do të thotë nivelin e shkallësive dhe hapësive të aplikimit të teknologjisë së informacionit në sistemin e arsimit të Kosovës. Dhe çuditërisht kemi marrë disa rezultate që asesi kolegja ime nuk mund t'i pranonte. Dhe ato rezultate kishin të bëjnë me kontradiktat që u shfaqin në hierarkinë e sistemit arsimor. Sa më lart që shkonim, aq më të paaft, aq më me pak kompetenca dalin individet në sistemin e arsimit. Dhe kjo ishte jashtëzakonisht problematike për të argumentuar me të, e cila kishte do të thotë një përvojë rreth 35 vjeçare si hulumtuese e lartë. Dhe tash në diskutimet e mia me të, si është e mundur këto ta bindin që ta vendosim në hulumtim që kjo ka të bëjë me ndikimet politike. Kjo është shumë thjesht për mos u harru në Kosovë. Sa më lart në hierarki i ke njerëz më të paaftë, për shkak se ata kanë rrinë në ato vlera, në ato pozicionet e larta, duke shfrytzuar politikën si trampolin. Do thotë ata persona në vendimarrje, ata vetë deklaronin që nuk dinë ta përdorin teknologjinë e informacionit dhe shpesh i detyrojnë punëtorët e tyre t'ua formulojnë një tabelë në Excel sepse s'dinë ta bëjnë vetë. Kjo ishte e çuditshme si është e mundur drejtori në ministri ose ku ta diunë pozita tjera të larta, po aftësi nuk ishin askund. Pra meritokracia ndikon, definitivisht ndikon që të ketë sukses një institucion. Por mungesa e saj
do të shkaktojnë probleme të shfaqura dhe evidente në atë organizatë, sepse punëtorët çfarë ndjenje do të kenë kur të shohin një drejtor gjysmë analfabet që themi ne me zi emrin e vet din mirë ta shkruaj, por që vendimarrjen e ka ai në dorë. Dhe kjo ishte me të vërtetë e çuditshme që në vende të tjera me të vërtetë në pozita të larta udhëheqëse vinë njerëzit që kanë me të vërtetë edhe shkallësi, edhe njohuri, edhe njohin natyrën njerëzore deri në një farmos. Këta tonë nuk di, këta nuk di asë si me interpretu aftësitë e tyne. Pra trampolin është politika dhe lidhjet familjare. Ata ishin migjallar, ishin partijak të dikuj tjetër, besa dhe dashnore të këtyre politikanëve tonë. E çuditshme, por në të njëjtën kohë dhe shumë shqetësuese. Shumë. Bardha shumë shkurt sepse jemi në minutat e fundit. A duhet ju mësojmë fëmijëve tanë që nga fillimi që të jenë të mirë, të sjellshëm e të gjitha, apo duhet t'i mësojmë pak edhe faktin që duhet të mbrojnë veten? Po kthejnë atë jo shkurt që ka tash më herët. Domethënë duhet t'ia mësojmë inteligjencën emocionale. Edhe po, t'ia mësojmë rregullat se si të sillen në norma ku mos të lëndojnë dikën tjetër. Po duhet edhe të mësojmë që mos të lejojnë që mirëqenia tyne të lëndohet në asnjë mënyrë. Do të thonë të jenë të mirë deri në atë pikën ku mirëqenia tyne nuk lëndohet. E qartë, faleminderit shumë, Bardha, Zotri Osmani, Raimonda, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. E herën tjetër të dua në studio. Patjetër, ju përqafoj shumë. Faleminderit shumë edhe. Faleminderit.